Mirë se keni ardhur në këtë natë të ndërrimit të viteve, mirë se keni ardhur në S-Show. E të nderuar shikues, ju s'do donit të kishit politikë këtë natë, po ne nuk rrimë dot pa politikën. Por sot, atë që s'bëri as politika, as shoqëria civile, as ju, as ti, as ti, as ju atje, e bëri gazetaria, domethënë e bëra unë. Për herë të parë sot, në studion time, do vinë dy figurat kryesore të politikës shqiptare. Mirëpresim Edi Rama dhe Sali Berisha. Oh, jo, jo, jo ju mo, jo. Po jo ju mo. Ah, Gjea! Po jo ju mo, jo ju. Ju do hynit mbrapa. Po qa thoj ti S-Show, qa thoj ti, po rri ata fillua mua bet biznesi atje. Po, o, Saimir, Unë po. kam ardhur nga Lushnja nga darkë në Viti të Ri për ty. ke të drejtë, Vetëm falënde- se u merove në punë, u cvilite, u cvilite. Po mirë, të falenderoj shumë, Ta kam po- si edhe një kovë gjeli këtu, ta hash të të bëj mirë. O, faleminderit, faleminderit, po mbahet, lutem, gëzuar. mbaj unë, gëzuar. Gëzuar, o Zeqine, po ti duhet të mbas Ramës, moj. Ua, po ky kishte frikë edhe më tha mua hajde më shoqëroj një çik. Mos e shiko kështu këtë se këta nga Lushnja bëjnë si të rima vetëm nëpër ëndra. O, e gjea! Qa thoj ti, më fal nderoj pak këtu po qe për ëndra, unë ëndra ti shikoj erotike dhe ti nuk je pjesë fare ëndrave të mia. Ju lutem Po se qa ore, ore, ëndra gjea! shikon ti ti çon Ju lutem, lutem. kastraveca lart e Ore, gjea, po më fut liderat kryesor, mo. Ku janë ata? Çka bëvi që? Ta duhet dalin këta të hynë ata njerë. Ta duhet dil ju pastaj ty. Griu, o sa je, griu, griu, se të erdhi kryetari, mirë, mirë. Ja, sa mirë, sa mirë. Ja, të lutem, rri, rri. E peqa kryetari kemi ne, moj, rri, thot, rri. Jo, tash rrin kam derisa t'u lëvu. Ju lutem, ju lutem O sa tash. je. Ulu ti zogu, se ti e ardhmja, ti e PS-ja moderne. Ulu. Ju lutem, zini vend, zini vend. Falemderit, falemderit, 300 herë e 2000 herë falemderit shef. A sa je, shikon qa shefi kam unë, shi si ulem unë, ulem direkt, jo si ty, si ai kryetari jot që nuk hahet as me luge, as me grosh. Ju të lutem tash, i lëm këto gjëra. U kompletuam gjithë siç jemi, kështu që po ju uroj një herë gjithëve sa jemi këtu në studio, gëzuar vitin e ri 2026. Gëzuar S-Show, gëzuar. Zur, zur. Gëzuar është so, gëzuar. Qa gëzuar, qa gëzuar, kur ti thua gëzuar? Ati që na prishi çadrën se mos i prishet bukuria e kryeministrisë, apo ati tjetri që nuk ikën nga pushteti Po se ti ku? Do të mbroj familjen e tij. Po ti ku? Po qa tiku tiku? Po qa bërë, se jemi në emision tani. Qa bën kështu, qa ndërhyn Këtu më keni mua deri sa të iki ai gjati nga pushteti. O ti S-Show. Po, Për po. qa më fton në panele me këtë plakushin edhe me këta që lëvizin rrugëve me karige? A tani, zoti Rama, me këtë që sapo thatë, me këtë sapo thatë, ishe duke bërë muhabet aty dhe po qeshje, po kënaqesh që nuk isha pra, unë duke bërë muhabet. Po, unë po i thoja që ka rrëshqit. Kaq. Ka bërë? Ka rrëshqit. Po që bërë zotri se s'kam rrëshqitu, po ty po të rrëshqet korrupsioni nga çdo vrim që ke në trup për zotri. Mëso ka ky mu pas kam rrëshqit, da me thanë pas kam rrjedhur, ë? Te, zot, fol, fol, fol ose Ta ja punë e kryetar me firme, me vulë që ky është i rrjedhur. Vep, vep, deng, deng. Ja, kështu fillon ky S-Show për sot. Shkruani në Instagramin tim, a do iki unë atë ditë me pushim apo jo? Po, jo. Po, jo. Do iki, s'do iki. Po. Më falni, më falni, po, po. Po. E filloj me njëherë me juve zoti Berisha. Po. Si do të jetë Partia Demokratike në 2026? Grop do të jetë. Grop? Ajo grop që thuti do jetë gropa që kemi me i hap narkoshtetit dhe korrupsion në Shqipëri. Dhe po ju them që, mirë që do të hapim gropën, po do të mbulojmë një herë për gjithmonë këtë grop shëmtur. Zoti Rama, ka filluar një lëvizje e re në Partinë Demokratike, që mund ta quajmë lëvizja Salianji. Çfarë mendon për këtë gjë? Unë di të them vetëm kaq, për sa kohë në Partinë Demokratike të Shqipërisë do ekzistojë emri Sali, Salianji, Sali Berisha, këta do të më mbajnë mua në pushtet. Kur të ikin këta, Salint atëherë do ta shohim. Ore zoti Rama, duhet të ikësh nga pushteti, jo, do të japësh dorëheqjen. Merr vesh apo jo? Ik, jep dorëheqjen se na plevitos e ngelëm tiku! këtu. O tiku! Po qa tiku tiku, jep një dorëheqjen o burri dheut se vdiq u plevitos. O tiku! O tiku! O tiku, po do ftohesh o Mavri, ç'bën aty? O O, Zeqine. shëso! Çoj, çoj një batanie aty, mos se i vajti temperatura 1.12 minus 6 0 C. Fol o Zeqine se ti je shpresa ime, fol! Ju lutem tash, ju lutem t'i lëm këto batuta tash, ju lutem, ju lutem. Po s'e shoh do na bash ndaj pyetje nesër na erdhi mesazh ka ngrënë darkën të shtëpisë ka dalë bakllava. Te ta bëj nesër erdhëm nga Lushnja. Po, po ju lutem tash, ju lutem, ju lutem. Një sekondë. I lutem tash zoti Berisha, po zoti Berisha. Po, u të them ty që si i thot ajo këtij, si e thret palaskë, Pallavesh si të ty. Pallosh e kryetar, pallosh. Kush është pallosh? E di vetë ai kush është pallosh. Ju lutem tash, ju lutem, ju lutem. Vep, vep, deng, deng. Ju lutem, ju lutem, t'i lëmë këto epitete, ju lutem. Shkoni në Instagramin tim, pallosh është kompliment apo jo? Po, po. jo. Po, fal. Po, jo. Po, është zotri. Jo. Po, është kompliment apo jo? O, ky është është zotri, ky është kompliment për zotri. Është kompliment. Se ky gjati, a di sa ka me u shkurtu kur ty 2026-a, ky ka me përfundu aty ku ka përfundu gjithë qeveria ti më zotri. Ja këtë mund ty. Po, ashtu është, ë? Me leje shef, a a të flas çik unë? E të flasi kjo je. Fol ti Zogu se vetëm ti mbyt këta. Kaps. Kjo qeveri që drejtohet nga ky burrë do t'i rrisi rrogat e pleqve dhe të plakave me 300.000 e 700.000. Boll, boll. Zoti, zoti Rama meqë ia ndërpreve deputetes tënde fjalën, A mund të bësh një urim për gjithë shqiptarët se kemi ardhur afër fundit tani? Sigurisht, unë doja të uroj vetëm demokratët, ata që përkrahin Saliun, se të tjerët po bëhen socialistë. Uroj që në 2026-ën të shpëtoni nga ky. Çfarë flet? Po të shpëtojmë mirë e mirë nga ty herë. Po le tashi, të shpëtojmë nga ty herë. Ja do bëj dhe një urim mu për vitin e ri. Po, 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 zoti Korreshi. Dëbora zbardhi fusha edhe male, viti i ri do të na gjej duke në hale. Jo, jo, jo. Po ju lutem tash, ç'është ky muhabet? Po jo, tash, tash, le. Jo, jo, zoti Korreshi. Lushnja s'ka ujë Lushnja. Zoti Korreshi. Po lahemi Fier, po lahemi, po lahemi. Jo, ju lutem, ju lutem. Po, po, zoti, zoti po Berisha, po. Po, tash, më vjen keq tash. Më fal kryetar se mbaja dot e u çmenda. Shumë mirë e ke ba, por unë du të uroj gjithë demokrat. Ja e shef si kopjon? Thash unë demokratët, do thot dhe ky demokratët. Po, demokratët, tha, në fakt demokratët, tha. Demokratëve që kam me rrëzue, unë Rama në 2026 dhe ky është premtim. Ah, Ama, po. Me fi, me Po. vul, vep, vep, deng, deng. Po, në qoftë se nuk e rrëzojmë të 2026, 2027. Ua, po deri sa të vi viti 2027.030-a. Bravo, Ore, bëni titra se s'po kuptojmë çfarë thotë, bëni Ne do titra. hymë në BE, e po hymë aty, s'dalim me. Po, ka vite, Ja, pra, ja, ja. Po, do ta Vetëm me pak- këtë zogun këtu do ju mundun pas 4 vitesh ju. Ja. Zogu matematikës është, zogu Po, jo, matematikës. ju lutem Sa tash. je? Një batania, o së show, na si një batania se o plevitosëm, o ju të dyta, një të tretë. O Tiku, o Tiku. Protestoj more. Po më lër o Tiku. Po plevitosëm të rrim afër me njëri O tjetrin. Tiku, po më lër të të mbyll emisionin një herë, më lër të mbyll Po emisionin. mbyll edhe hajde këtu të Mirë, kemi ngrohemi, ardhur, se o kemi ardhur në fund të dashur shikues. Ju uroj të gjithë shqiptarëve pa ndasi politike, paçi një vit të mbarë. Bashkë do takohemi mbas një viti, domethënë nesër, sepse unë do jem në Honolulu, ndërsa me këta nuk e di do takohemi apo jo vitin tjetër. Natë e mirë gjithëve dhe gëzuar. Natën.